Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në revistën televizive të mbrëmjes. 870.000 pensionistët e Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, ose rreth 40% e popullsisë së mbetur, shprehen më se të ngazëllyer nga bonusi i dytë, i cili vjen nga zemërgjegjësia dhe bujaria e presidentit të Partisë së Punës dhe kryeministrit të vendit, shokut Edi Rama. Ja disa momente gëzimi të disa pensionistëve në fshatin Gryksh i vogël në Peqin. I pyetur nga ne, një pensionist tregon se prej bonusit të dytë, 5 shokët e tij vdiqën nga gëzimi. Madje pensionisti mezi pret t'ia tregoj bashkëmortjes. Më falni, bashkëshortes së tij këtë bonus nga dëshira për t'u ndjerë sërish beqare. Ai i lutet presidentit të Partisë së Punës, kryeministrit të Shqipërisë, shokut Edi Rama, që të mos tregohet kaq shpesh bujar me pensionistët, sepse nuk janë mësuar me kaq shumë luks. Qano Maçokuçi, një veteran 116 vjeçar, ndërkohë që vendos lule tek varri shokëve të tij që ranë për atë dhe përpara një shekulli, me lot në sy, tregon se fal bonusit, jo vetëm që do të votoj sërish për Partinë e Punës, por tashmë gjelin mund ta blejnë edhe me sqep, edhe me lafsh. Natën e mirë.